coleg, ke nevoj për coleg, mine kësore, serios, coleg, nuk jeni mirë. Koleg deputet, ose kam tjetër, pa merak, do e edhish dhe këtë. Edhje mikrofonit teksa socialisti Pjaren Dreca flisë në komisionin hetimor, ishte vetëm njësja një përplasje të fort me sti dhe demokrates Albana Vokshi. A keni nëj variant B? Keni menduar? Vokshi nuk me aftua vetëm me të parin, por i odhi poshtë edhe mikrofonin e dytë në nënkryetarit socialist të komisionit. Ligji e ka rregulluar se kur mungon kryetaria se ka agjendat partiake. Jo, smugova, isha jo, te dera, më pengoj e ti, ka mundësi qëlloj mbledhjen tani? Garda kishte marrë masa që të mos bëshin pjesë mbledhjes deputetet opozitar të përjashtuar nga kuvendi, si Gjelal Mziu apo Ina Zhupa, që u përpoqën të hynin në sallë. I gjithë debati u mbajt mbërthyer për mbi 2 orë nga Vokshi dhe Ndreca. Do ishim vrarë në bulevard siç u vran 4 veta, do ishim gjithë mburr këtu. 4 veta i vrau Edi Rama. Fatmirësisht nuk kemi ndonjë tuaj. 4 veta i vrau Edi Rama. Shkoni te Edi Rama. Kërkojani Edi Rama. Në mes të debatit në sallë u fut socialisti Rion Braça, që shkëmbeu fjalë të forta me demokratën Vokshi. Pas përplasjeve të forta mbledhja u ndërpre. Megjithatë socialistët u rimblodhën e të vetëm zhvilluan seancën dëgjimore me dëshmitarët e thirrur.